Kur kam ardhë unë, ka shpërthy ajo. Unë, kam kenë unë, Black Hole. Pra, bira e zezë e universit, kam kenë unë. Tani për shfaqen gjanat, avash avash dhe keme e kuptu që bota është shumë ma e bukur universi, se ka, si që jena ne këtu, ka miliona, miliona, gaziliona botat ndryshme. Po ti mos e meno për atë botë atje, menoje për këtë këtu. Kjo botë këtu ti duhet me kuptu sa herë të kam ardhur ty dhe si të kam ardhur ty. Qëse ti nuk e mundesh me analizu lojen, për mu ti duhet dalesh sa ma shpejt nga këtu se atu të ba vetëm dam. Okej? Qëse një person ka ardhë me zemër të hapun, edhe të ka ba për me kuptu duket bërtit, duket shajt, që ka herë nollin mrena familjes, a kupton? Jo se po e konsideroj unë familjar tanin, as nuk jam ignorant me mendu, por vetëm fakti dhe simpatia që kam unë për njerëzit jashtë, dhe njëkohësisht edhe për ty, ti duhet me e menu vetë veten, që mos e bëj ma lojen me njerëzit, si që tha Miri, dalloj njerëzit nga njerëzit, lojen nga lojen dhe dashnin nga dashnia. Që se ti mundesh për me baj këtë gja me mu, ti ke me ecë shumë në rregull me mu. Mund të mlenë zemra, mund të iki nesër, se kjo loj punë nervësh është, punë durimit. Po gjatë kohës që jena këtu, gjithmonë meno pozitivitetin që të kam lënë, jo negativitetin. Negativiteti ka kenë për një ideologji makaveliane që unë të prezervoj shtetin tem. Shteti jem këtu ka kenë loja jeme e faktorizimit, antagonizmit. Në rregull. Të lutem, të lutem, kur të flasim që se do me fol, mendo sikur te Selin pak puc. Në rregull, kaq. Që se ti mundesh për me e kthy veten edhe i herë aty ku ke kenë me mu, do ecesh për smarit. Por edhe pa ma fute prap, mu më nimon Zoti për ta gjetë iden. Të lutem, mos kujto se je vetëm, nuk je vetëm. Të adhuroj si femën që je, pik. Që ke? Po s'dëgjove, bëre ca komente me mendjen tande. Në rregull? Kur më sa? Okej. E, bjondin, që mendon? Hiku e Elvis, se kështu është ai tip hajdutit.